Dy banorët që do të përballen për finalistin e parë të Big Brother VIP 4 janë aktorja Rozana Radi dhe gazetarja Gerta Gixhari. Ishin banorët e tjerë të shtëpisë ata të cilët i vendosën përballë njëra-tjetrës dy banoret, pasi shprehën zgjedhjen e tyre. Banorët në divanin e kuq zgjodhën Rozanën, ndërsa banorët në divanin blu zgjodhën Gertën. Njëra prej tyre do të shkojë në finalen e madhe të 19 prillit automatikisht, ndërsa tjetra do ta mësojë fatin e saj të shtunën. Ndërkohë ne në kanalin tonë në YouTube kemi bërë një sondazh ku i pyesim ndjekësit se cilën prej dy banorëve dëshirojnë të çojnë në finalen e madhe të Big Brother VIP 4. Rozana dhe Gerta përballë njëra-tjetrës. Cilën doni të çoni në finalen e BBV 4, është pyetja në kanalin e Labirint në YouTube. Ndjekësit kanë votuar dhe shumica e tyre kanë zgjedhur se duan të çojnë në finale Rozana Radin. 83% prej tyre kanë zgjedhur Rozanën, ndërsa 17% kanë votuar për Gerta Gixharin.